Sì, partire, se un jam e bindur që ai militanti se cilës për partive të mëdhaja nuk do ndryshoj, ai do të shkoj, do të hedhi votën atje ku është mësuar që ta hedhi gjithmonë. Fokusi i partive të reja është që të marrin pikërisht atë personin ose individin i cili është i zhgënjur tashmë me këtë tranzicion të gjatë, është i lodhur nga kjo lloj politike duke u përplasur dy forcat e mëdhaja. Nga ana tjetër ka të rinj të cilët po e humbasin interesin për vendin. Me kaq ditë sa kanë kaluar nga dalja e kandidaturave, çfarë impakti, çfarë reagimesh keni pasur, çfarë feedback-u? Për shumë, po, unë në fakt Si u thonë, të... asa mirë, do e kësha votuar, po, Po, jo, ja u thonë këtë? jo. Deri tash unë kam atë impaktin ose si thua reagimin që kanë bërë ata që kanë qenë ish student të mit Çfarë apo ju që thonë janë ata? student Po, të ata mit. çfarë ju thonë? Ata më thonë, përveç fakti që urojnë suksese, thonë pasaj ato mendimet e tyre që kanë patur, je një shembull për të ndjekur, do të mbështesim, e të tjera, e të tjera.